Egla ndihet acaruar dhe tenton të godas Eriolën duke i thënë asaj se kush godet ti, shpifsirë e ndyrë. Sjellja e Egles shfaq një reagim impulsiv dhe agresiv ndaj konfliktit me Eriolën. Në këtë moment të zemërimit dhe tensionit, ajo humb kontrollin mbi veten dhe nuk arrin të menaxhojë emocionet e saj në një mënyrë të qetë dhe të qëndrueshme. Ndërkohë që Egla tenton të përballë situatën me një qëndrim të fortë dhe kundërkon sulmin e Eriolës, ajo vetë po reagon me agresivitet dhe zemërim. Sulmi i papritur dhe i papërshtatshëm i Egles shkakton një reagim të fuqishëm emocional tek Eriola, duke rritur tensionet dhe duke bërë që situata të përkeqësohet edhe më shumë. Kjo reagim impulsiv dhe i papërshtatshëm i Egles tregon se ajo është e shqetësuar dhe e stresuar nga situata, duke e bërë të vështirë për të qëndruar në kontroll. Ndjenjat e zemërimit dhe pasigurisë shfaqen në sjelljen e saj, duke e bërë të vështirë për të menaxhuar konfliktin dhe për të gjetur një zgjidhje të pajtueshme për të trajtuar këtë situatë tensioni. Është e rëndësishme që të gjithë palët të qëndrojnë të qetë dhe të angazhohen në një komunikim të hapur dhe të ndërgjegjshëm. Duke dëgjuar me kujdes ndjenjat dhe shqetësimet e njëri tjetrit, ata mund të gjejnë një rrugë të kompromisit dhe të rimarrin harmoninë në shtëpi. Ndërkohë, mbështetja dhe përkrahja reciproke mund të ndihmojë në zbutjen e tensioneve dhe në rivendosjen e një ambienti të qetë dhe të harmonishëm në shtëpi.